Vendet kanë nevojë për një pakt të ri ndërkombëtar për të rregulluar një krizë në rritje të ujit që mund të ulë rritjen ekonomike me të paktën 8% dhe të vërë në rrezik gjysmën e furnizimeve ushqimore në botë. Deri në vitin 2050, ka njoftuar një komision i mbështetur nga Organizata për Bashkëpunim dhe Zhvillim Ekonomik. Mira peshqit të ngordhur mbuluan sipërfaqen e një lagune në shtetin verior të Meksikës, Chihuahua, dhe zyrtarët lokal fajsuan një thatësirë intensive. Blegtoria duke përfshirë lopët dhe gomarët, po ngordhnin gjithashtu pasi digat ushteren dhe fermerët përpiqeshin të siguronin ujë. Ndryshimet klimatike, përdorimi shkatrues i tokës dhe keq menaxhimi kronik e kanë vënë ciklin global të ujit në një ndikim negativ të paprecedent, tha Komisioni Global për Ekonominë e Ujit, një iniciativë kërkimore dyvjeçare e krijuar nga Holanda në vitin 2022. Gjatë viteve të fenomenit La Nina, nga viti 2022 deri në vitin 2023, kushtet e thatësirës rritën shkallën e ngordhjes së bagëtive dhe kafshëve të tjera në një fshat jugor të Etiopisë, duke kontribuar në pasigurinë ushqimore dhe keq ushqyerjen e përhapur në rajon. Qeveritë duhet të punojnë së bashku për të krijuar stimuj për të transformuar mënyrën se si konsumohet uji, dhe të sigurojnë që investimet në infrastrukturën jetike të arrinë vendet e duhura, ka njoftuar Komisioni Global për Ekonominë e Ujit në raportin e tij përfundimtar. Videoja me dron tregoi rishfaqjen e një kishe të shekullit të 16 e përmbytur brenda një dige në Meksik. Aktualisht Meksika po përjeton thatësirën e saj më të keqe që nga viti 2011. Nga thatësira janë goditur edhe bletarët vendas, një numër i madh bletësh ka ngordhur, sepse mungesa e shiut e reduktoi në mënyrë drastike lulëzimin e luleve të egra, duke bërë që bletët të shkojnë në kërkim të polenit në fushat e mbjella, ku kimikatet i vrasin ato. Raporti i Komisionit Global për Ekonominë e Ujit e tha mëtej se furnizimet globale të ujit nuk mund të llogariten më, pjesërisht si rezultat i ndryshimit të modeleve të rreshjeve, me çdo 1 grad Celsius të ngrojes që vlerësohet të rrisë lagështinë atmosferike me 7%. Shtëpit lundruese që dikur u pan mbi lumin Amazona në Brazil, u pan mbi tokë të thatë, me peshkatarët që luftonin për të siguruar jetesën. Rajoni i Amazonës po përjeton thatësirën e tij më të rëndë deri më sot, e cila po ndikon negativisht në biodiversitetin dhe komunitetet që mbështeten në lum për peshkim, ujë dhe transport. Ambientalistët thonë se ndryshimi i klimës po ndikon edhe në motë dhe po çon në tharjen e lumenjve në Amazon. Këto kushte thatësire nënkuptojnë se zjarret mund të bëhen më intensive në bimësinë e tharë. Ndryshimet klimatike, shpillëzimi, ndotja dhe shkatërimi e habitatit duke përfshirë thatësirën kanë çuar në një rënje prej 69% të popullsisë së botës së kafshëve të egra që nga viti 1970, sipas organizatës jo fitimprurëse, Fondi Botëror për Natyrën. Pamjet me dron të filmuara më 31 janar 2024 treguan tokë të plasaritur dhe ishuj të vegjël me baltë në një rezervuar në Bogota, ndërsa thatësira e madhe në Kolumbi shkaktoi dëme të mëdha në burimet e saj ujore, duke kërcënuar bujqësinë, blegtorinë dhe popullsinë.
Pas 15 vitesh thatësirë shkatëruese, rezervuarët në Kili po thahen, duke rrezikuar aksesin në ujë të pishëm në kombinandeve. Në rezervuarin e Guadaltebas në provincën Malaga të Spanjës, fshati u përmbyt duke bërë që rezervuari të rishfaqet pasi nivelet e ujit ran. Pamjet tregojnë rezervuarin Sau në Spanjë me kapacitet minimal. Mungesa e ujit bëri që rënojat e ndërtesave të rishfaqen. Sicilia e Italisë u përball me një thatësirë të madhe pas mungesës së rreshjeve të dimrit. Thatësira e rrallë, një në 100 vjet mbi Sicili, u përkeqësua nga ndryshimet klimatike. Janë shprehur shkencëtarët pasi temperatura jashtëzakonisht e larta i përkeqësuan kushtet e thatësirës. Sicilia shpalli gjendjen e jashtëzakonshme, teksa 10 qytete racionalizojnë ujin për përdorim bujësor, por edhe për në banesa. Nga poshtë liçenit të tkurur Morno në Greqinë qendrore, mbetjet e shtëpive por i shfaqen gati 45 vjet që kur fshati Kalio, që dikur qendronte këtu, u zhduk në ujë. Lumi Bosna që rrjedh përmes kryeqytetit të Bosnjës Sarajevës, u reduktua në pellgje të cekta më katërshtator, pasi burimet e ujit që u shenjën atë kanë humbur ujin për shkak të një thatësire të zgjatur të verës në Ballkan. Evropa përjetoi verën e saj më të ngrohtë regjistruar në vitin 2024. Afrika Jugore ka impakte të shumta negative nga thatësira e saj më e keqe në vite, për shkak të një kombinimi të ndryshimeve klimatike dhe një El Niño që ndodh natyrshëm, kur një ngroja anormale e ujrave në fajsorin lindor rrezaton nxehtësinë në ajër, duke çuar në mot më të nxehtë në shumë zona në botë. Thatësira çojnë në kushte urie në shumë vende. Një video nga Athina tregoi qytetin grek të mbuluar me pluhur nga shkret e tira e Saharas, një mjegull u pa edhe në Barcelonë. Stuhit e pluhurit globalisht po bëhen më të shpeshta dhe të rënda. Sipas OKB-s, stuhit e pluhurit kanë ndikime shëndetësore dhe ekonomike. Njerëzit në kryeqytetin indian u përballën me një mungesë akute uji për të cilin qeveria pajsoi nivelet e ulta në lumin Yamuna, burimi kryesor i ujit në New Delhi.